Mirëmëngjes, shikues nderuar dhe mirë se vini në edicionin e lajmeve të mëngjesit. Dy shpërthime të fuqishme eksplozivi që ndodhen njëra pas tjetrës në dy biznese tronditën Shkodrën në orët e para të mëngjesit të sotëm. Njëri nga shpërthimet ndodhi në një biznes pranë prefekturës dhe tjetri në vendin e quajtur Rruga e Gjerë. Biznesi pranë prefekturës rezulton të jetë në pronësi të ish kandidatit për kryetar të bashkisë Shkodër, Xhemal Bushati. Do të kem tani një komunikim me kolegun Senat Niksiqi, cili do të na njohë më tepër në lidhje me këto dy shpërthime dhe detajet e ngjarjes. Mirëmëngjes Senat. Mirëmëngjes nga Shkodra. Në fakt jemi zgjuar që herët sot për shkak të dy ngjarjeve që kanë ndërmbitur qytetin e Shkodrës që në orën 2:20 pas mesnatë, pra në orët e para të mëngjesit, dy shpërthime të fuqishme me lënd shpërthyese eksploziv tritol kanë tronditur qytetin e Shkodrës. Njëra ka ndodhur në afërsi të stadiumit Lorë Vorishi, ose siç jet ndryshe rruga e Gjerës dhe bulevardi Bujar Bishanaku, në një biznes aty sipas policisë në pronësi të shtetasit Florent Marku tashmë, sepse policia ka sjellë një njoftim zyrtar lidhur me ngjarjen, një informacion të shkurtër, dhe me njerë pasaj ka patur një shpërtim të dytë brenda pak minutave tek ndërtesa tjetër për balë prefekturës së qarkut Shkodër, cila është mund qëndër të qytetit të Shkodërës, godinë cila është në përëndësi të shtetasit Xhemal Bushati, ish kandidati i Partisë Demokratike për bashkinë Shkodër në zgjedhjet e 6 marsi pra që kaluan. Policia ka mërritur me njerë në vendin e ngjarjes, duke nisur hetimet paraprake rreth këtyre dy shpërthimeve dhe për të arritur në identifikimin, gjetjen dhe kapjen autorëve. Deri në këto momente nuk kemi, policia nuk ka arritur ende që të identifikojë autorët e mundshëm, por dyshohet se personat që kanë vënë eksplozivin kanë lëvizur me motorcikleta, pra kanë arritur që të larguhen pa lëngjurmë me motorcikleta. Policia normalisht ka nisur hetimet intensive për të arritur zëparjen e këtyre dy ngjarjeve të rënda, duhet thënë, për mënyrën e vendosjes së tritolit dhe për vendin ku kanë ndodhur të dyja në zona banuara dhe që janë qendra të qytetit të Shkodrës. A ka informacion tjetër në lidhje me pronarët për konfliktet mundshme për shkaqet, Senat? Jo, pronarët si zoti shtetasi Florent Marku, po ashtu edhe zoti Xhemal Bushati, të paktën nuk kanë patur probleme ose nuk kemi ndjeni të ndonjë problemi personal të tyre. Ata kanë lëvizur lirshëm në bizneset e tyre në qytetin e Shkodrës çdo orë të ditës, pra nuk është se janë ruetur apo kanë patur probleme të më parshme apo kërcënime apo gjëra tjera. Kanë qenë dy persona që janë të njohur në qytetin e Shkodrës për bizneset e tyre prej vitesh dhe kanë lëvizur lirë, pra nuk është se kanë patur probleme të më parshme ose ju është dashur që të ruhen. Kanë lëvizur lirshëm në qytet dhe nuk kemi ndjeni ndonjë konflikti që mund të kenë patur. Ndaj policia po hetan për zbardhur ngjarjen, arsyet e vendosjes së tritolit, me çfarë lidhet kjo ngjarje dhe për të bërë të mundur kafjen e autorëve të kësaj ngjarje të rëndë që ka tronditur qytetin e Shkodrës dhe normalisht ka krijuar një lloj frike tek qytetarët nga shpërthimi i fuqishëm i cili është ndjerë pothuajse në çdo zonë të qytetit për shkak se ka ndodhur në dy pika të ndryshme. Në fakt, paktën nga bisedat apo dhe nga çfarë thuhet tashmë edhe në rrjetet sociale, komentet e qytetarëve, shumë prej tyre kanë menduar se ka qenë një tërmet. Në fakt, në ato momente flasim sekondat e para, por më pas kanë mësuar se kemi të bëjmë me një ngjarje me shpërthim tritoli. Fillimisht shumë prej tyre kanë menduar se mund të kemi të bëjmë me një tritol, me një tërmet momentet e para, por më pas është mësuar se është një ngjarje kriminale e cila lidhet me shpërthimin e tritolit në dy biznese. Të falenderoj, Senat, nëse do të kesh informacionet e tjera, do të rilidhemi sërish në edicionet e mëtejshme.